Mirë, kam edhe një tjetër pyetje për partitë e reja opozitare. Dua komentin tënd, ti ke patur replika me disa drejtues të partive opozitare, me sidomos djathas 1112. Çfarë po ndodh me partitë opozitare? Vërtet mendon që po bëjnë në qeverisë apo janë parti që kanë qasjen e tyre, idetë e tyre dhe duan të marrin maksimumin në këto zgjedhje? Arber, unë mendoj që asnjë nga partitë e reja nuk do ketë shansin të nxjerrë deputet, sepse shqiptarët nuk e çojnë votën dëm që të votojnë partitë e reja, të cilët janë parti përgjithsisht të dala nga spektri i djathtë. Unë i shtroj një pyetje publike çdo qytetari dhe çdo shqiptari që na ndjen këto momente, që të kuptojmë ai shërben qeverisë apo shërben opozitës këto forca politike. Si është e mundur që vetëm nga opozita dhe nga Partia Demokratike shohim segmente të reja partish? Pra dalin për ditë partitë të reja dhe nuk ka një parti. Dy janë vetëm, ha? Djathas 1112 dhe ka Zotit Shehaj. Ka dhe të tjerat, pra edhe të tjerat djathas janë. Edhe ai që i cili hiqet sikur është shpresa e Shqipërisë me ai i partisë me që ka vjerrin të korruptuar, kupton, edhe ai nga djatha vjen se. Po, Zoti Lapaj, pra, dihet nga vjenë, kupton, sepse ka ndruar tre partijaj. Pra, do të themi që njerëzit të cilët pretendojnë të marrin votën e opozitës apo votën e qytetarëve, janë ca xhaketa të grisura që hiqen me stofin e ri, janë njerëz të konsumuar, janë njerëz të cilët kërkojnë të përfitojnë zhgënjimin e shqiptarëve nga dy forcat e mëdha, dhe hiqen si njerëz që do bëjnë ndryshim, por ndërkohë ata janë disa karrieristë egoistë, të cilët kërkojnë të marrin një mandat deputeti për vete, sepse nuk e kanë arritur me forcat e tjera ku kanë milituar më parë. Për shembull, kemi atë dhëndrin e Vjerrit të korruptuar. Ai ka qenë fillim fare, ka qenë miki Salianit. Ka ikur nga Saliani, ka shkuar tek Kreshnik Spaiu. Nga Spaiu ka shkuar tek Nisma Thurje. Para se të shkonte te Nisma Thurje ka qenë te çata e Luzimbashës. Pra, të gjithë këto elementë dala në këtë spektër janë njerëz të konsumuar që nuk i shërbejnë qeverisë shqiptare, por thjesht përmbushin egon e tyre për të kapur në një gjë në KÇK, për të mbushur xhepat e tyre dhe për të përfituar ekonomikisht dhe jo politikisht.